Jo më ka kohë të folëm për pranverën, sepse sot është data 1 mars dhe për gjithë ju që jeni të fiksuar me kalendarin tuaj edhe doni të dini gjithmonë nëse një ditë ka lidhje me ndonjë ngjarje, me ndonjë event shumë specifik, për këtë arsye sillim në këtë pjesë programe gjithmonë ngjarjet që lidhen me datën aktuale. Për shembull, 1 mars si njihet si dita e pranverës për ortodoksët mbi të gjitha, edhe kjo shpjegon paksa edhe këtë atmosferën e pranverës që ndjem disi në mëngjes. Ndoshta nga që e dini pak a shumë që ishte pranverë, jo. Ndoshta sepse vërtet moti është duke përmirësuar dhe është duke na sill këtë klimën e pranverës, ndoshta është dhe kjo. Çdo vit, për ju që nuk e dini, besimtarët ortodoks në Korçë, por edhe në zurat tjera të vendit nisin festimet për ditën e pranverës. Në natën e fundit muajit të shkurt. Dita e sotme, pra 1 mars, simbolizon ikjen e dimrit dhe ardhjen e sinës pranverës dhe në rrugicat e Korçës ka qenë traditë të ndizen zjarre dhe të shkëmbehen biseda. Fëmijët, sikurse ndodh në një pjesë mirë të festave, janë protagonistët kryesorë të kësaj feste, ndërsa riti i kërcimit mbi flakët e zjarrit simbolizon largimin e skeqes dhe ardhjen e luleve. Edhe ndryshe nga ortodoksët që e festojnë sipas kalendarit julian në 1 mars, muslimanët e festojnë ditën e verës më 14 mars, sipas kalendarit gregorian që është disi më masive edhe traditë tjetër është fest ditë kombëtare. Kjo është një ide e mirë, domethënë për të shkuar në Korçë. Edhe për të kërcyer mbi zjarr, patjetër. Po mbi zjarr, rreth zjarrit, madje se mbi nuk është se le që mos nxitoni për të kërcyer mbi zjarr se si dihet më prisni kur të ikni mund të sa doni. Mirë, ndërkohë sot është gjithashtu dita e mbrojtjes civile, e cila festohet çdo 1 mars në kujtim të hyrjes në fuqi në vitin 1972 të Kushtetutës së Organizatës Botërore të Mbrojtjes Civile, si një organizatë ndërshtetërore. Qëllimi i kësaj organizate është sjellja në vëmendje rëndësive vitale që ka mbrojtja civile, si dhe një nderim për të gjithë personelin e shërbimeve kombëtare për përpjekjet, sakrificat dhe përgjegjësitë e tyre për të luftuar kundër fatkeqësive. Okej, sot është shumë interesante. Meqense sot duhet të shpresh talentin. Po. Enisa ke qartë, Enisa të drejtën kur më the që unë isha dhe më e bukur se e premtja. Se një fundjavë. Po. Ndërkohë sot që ta dini ju është dita ndërkombëtare e komplimentit. Ju e keni parasysh, besoj se sa mirë ndiheni në momentin që dikush ju bën një kompliment, ju thot një fjalë të mirë. Mbi gjitha, përveç se duhet bërë çdo ditë, jo vetëm ndaj femrave, po edhe femra ndaj meshkujve. Edhe mundohuni që mbi gjitha sot të tregoni paksa dilni nga natyra juaj nëse nuk e bëni zakonisht, edhe e bëjeni sot meqense është dita botërore e komplimentit. Kjo ditë e ka origjinën nga iniciativa një këshilluesi karriere në Holland, Hans Poort vjet. Dhe përveç suksesin që pati në Holland, u brap shumë shpejt në mbar botën si ditë shumë pozitive e vitit. Ideja e zotit Poort ishte që nëse çdo njeri do të jepte 3 komplimente të ndjera sot, ti ndjente, do na afronte më shumë të tjerë dhe me gjithë botën. Ore, me afrim pa afrim, me mendim pa mendim, sot bëni komplimenta pa fund. Çrëndsi ka, do t'i zbukuroni ditën dikuj, do t'i bëni të ndihen më mirë, do t'i motivoni dhe kaq. Bota mund të jetë më e bukur, kaq lehtë. Na kushton absolutisht asnjë lloj gjëje. Na kushton shumë, ne shqiptarëve shumë, e thënë drejt. Edhe një plan në profil për Orielën. Kapeni nga të doni, kjo vajzë është më e bukur se fundjava. Ndërkohë, përpara se të shkojmë te fundjava, dëgjoni pak se sot me të vërtetë që ka shënjime të shumta të 1 marsit. Është dita e derrit, e themeluar në 1972 nga 2 motra binjake nga Teksasi. Është dita e mbrojtjes së kalit, e themeluar në 2005 nga animalistja Colin Page për të rritur ndërgjegjësimin kundër përdorimit të mishit të kalit dhe kundër abuzimeve me këtë kafshë të mrekullueshme absolutisht. Është dita hiq pajisjet elektronike nga priza, o zot sa ditë e rëndësishme kjo, se të gjithë kemi patur nga ato ditët kur dalim nga shtëpia me yrysh, me nxitime dhe harrojmë për shembull hekurin në zjarr, ndodh shpesh apo. Dita planifiko dasmën. Kështu të islim me të mbaruar emisionin, merr lapz dhe letra dhe planifiko dasmën tënde. Dhe një ndër më të rëndësishmet është dita planifiko një udhtim vetëm. Dhe nuk ka gjë më të mirë sa të planifikosh një moment një udhtim vetëm. Jo pas dasmës, i fut një udhtim vetëm që të kesh ide të qarta, mos thuash pas dasmës, se bëra pa gabim. Po kam përshtypjen e ti një hap më përpara dasmës se ç'jam unë, po ta mendosh pak, po sigurisht që ti. Dhe një nga ato hapat e tu. Pse? Se ashtu është, ndoshta. Para e kam përshtypje të kot motër. Domethënë ti do më bëlajm te emisioni. Pse, wow, po e kam pa unë dasmën para teje motra. E ke pa? I referohemi një bisede që ka lidhje me Instagramin e Orit për gjithë ata që mendojnë se jemi të çmendur.
Bobo me një adelat poshtë gjuhës dhe kalon ky muhabet. Dalim tani për dëgjuar One Kiss nga Dua Lipa dhe Calvin Harris dhe më pas do të flasim në program bashkë me Orin për një iniciativë shumë interesante. Qëndrojmë ne, nuk do të humbur. Kjo është One Kiss nga Dua Lipa dhe Calvin Harris, ndërkohë meqense sot jemi në datën 1 mars, edhe 8 marsi është thjesht prapa cepit edhe troket shumë shpejt, do të flasim tani për një nismë e cila ka të bëjë me datën 8 mars për t'u referuar dhe për të zhvendosur vëmendjen totalisht tek femra vetvete dhe për të evituar këto thjesht urimet për 8 mars, që sigurisht që le të bëhen dhe mirë janë që bëhen, meqense sot është dita ndërkombëtare e komplimentit. Por për të folur për diçka më konkrete që disa vajza dhe disa zonja kanë vendosur të bëjnë për datën 8 mars. Edhe jo vetëm t'i urojmë, po thoshim, po edhe t'i ndihmojmë sadopak. Maj sa mundemi. Flasim për një grup vajzash dhe gra që vullnetarisht kanë vendosur që këtë 8 mars vetëm pak ditë më vonë t'ju dhurojnë jo lule femrave, por një vend pune. Dalim pak për ta kuptuar më shumë. Si do të bëhet kjo? Duket si nisëm që kulmon në 8 mars, por vijon edhe pas kësaj datën sheshin Skënderbej, ku është menduar që të gjitha gratë e papuna të plotësojnë një formular aplikimi për çfarë vendi pune janë të interesuara. Dhe grupi vullnetarëve ka kontaktuar deri më tani me rreth 20 subjekte private, kompani të ndryshme, të cilat ofrojnë vende konkrete pune, si për shembull, duke përmendur kamarier, banakiere, infermiere, fizioterapiste, terapiste, sanitare, telekomunikacion, kasiere, punojëse salle, punojëse banaku, ushqisë operator, farmaciste, dado e tjerë. Dhe fillimi ka filluar pra plotësimi i formularëve dhe kulmon në datën 8 mars për të qenë më të saktë. Edhe kanë filluar intervistat e para me kompanitë që janë të interesuar dhe kanë ofruar ndihmën e tyre për gjithë të nismë që është shumë e veçantë në këtë 8 mars. Flasim me dy përfaqësuese që janë Erisa dhe Greta Dobi Subashi. Mirëmëngjes, mirë se vini në program. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur. Do na tregoni pak një ide origjinale edhe një mënyrë shumë interesante në formë dhurate për këtë 8 mars, një dhuratë shumë e veçantë. Si nisi e gjitha, na tregoni më shumë. Okej, ne si fillim donim që të sillim diçka ndryshe, sepse gjatë gjithë kohës bëhet ose festë ose protestë, sigurisht jemi pro të gjitha festave dhe protestave, pse mos sillim diçka të ndërmjetme dhe dyja gjërat bashkë. Le të themi një fushat sensibilizimi apo ndërgjegjësimi për të gjitha gratë dhe të ndihmojmë gratë, se nëse bëjmë diçka mirë me dëshirë shumë të madhe dhe që u vjen në punë, sigurisht që do të dali e mirë dhe eficiente. Kështu që unë mblodhëm, duhet të themi që heroi joni i heshtur apo ideatorja është Jonida dhe tani jemi të gjithë një si grup. Unë mblodhëm të gjitha vullnetaret që përqafuam këtë si nismë që në vend të luleve të mundsonim një punë për të gjitha gratë. Realisht ne ndërmjetësojmë kompanitë, bizneset, OJF dhe OJQ që ofrojnë internshipe të ndryshme falas për gratë dhe vende pune kur kanë këto. Me të gjitha punëkërkueset. Do me thënë ju keni kontaktuar vetë me të gjithë subjektet me të cilët mund të aksesonit për kërkesat që ata kishin dhe për t'i plotësuar më tej, për vende pune konkretisht. Vendet e punës që ishin vakante bosh, ato i ofruan duke parë nga portali që kishin nxjerr, ato u ofruan vetë. Do me thënë subjektet në një farë mënyrë ju kontaktuan vetë, nuk ishte e nevojshme që ju të trokiste derë më derë për të patur mundësinë e një kontakti. Ne jemi marrë më shumë me pjesën e bizneseve. Realisht u kemi dërguar emaile për të informuar, sepse jo të gjithë kanë informacion për nismën që kemi marrë për kauzën. Pra nuk është se keni hequr burra nga puna për t'i mësuar një vend pune femrave. Akoma jo. Ende jo, por përpiqemi për këtë. Ky është qëllimi final. Qëllimi final nuk është ky, sepse vende pune realisht ka plot, por duhet të shpërndahet sa më shumë lajmi, informacioni. Vende pune ka plot. Po. Por gratë që bënin ndërkohë apo hekurosën në shtëpi dhe nuk e kanë dëgjuar që kishte vende pune plot. Jo, normalisht unë personalisht për shembull kam punuar rreth zonës time duke parë gratë që janë pa punë. I kam informuar me fletën në dorë dhe i kam thënë që në 8 mars ose me këtë portal duhet të vinë të mbushin një formular. Dhe kanë ardhur apo jo, kanë qenë të shumta ato që kanë plotësuar që tani formularin dhe madje njëra është punësuar. Po, janë punësuar 2-3, jo 1, nuk shu e di. Sa updatohet edhe kjo listë. Sa mirë dhe jemi ende në prag 8 mars, më thënë që tham që kulmon në datën 8 mars, megjithatë është në proces pune e sipër. Ka qenë pak se vështirë për të kuptuar edhe pak tipologjinë dhe një ndër arsyet pse në përgjithësi ka një numër të lartë vajzash, grash, femrash që janë pa punë. Pra ishte vështirë t'i bindje që t'i afroshin kësaj nisme për t'i ngrohur pak këto gra që kanë një mundësi më tepër, edhe pse mos ta përfitojnë këtë mundësi nëpërmjet kësaj nisme. Ka patur ndonjë lloj vështirësie në komunikimin me to?
E vështirë është, sidomos kur e nis vetëm nga rrjetet sociale. Dhe pse është e vështirë? E vështirë ti bindesh, sidomos kur nis një diçka nga fillimi, sepse ndonjëherë stepen. Kush e organizon, si organizohet, a janë vendet e punës apo jo, a ka OJFNMS apo jo, jemi të gjitha vullnetare realisht. Do me thënë janë mosbesuese apo jo? Po, në fillim po, për tani çdo gjë po shkon shumë mirë, madje janë intervistuar shumë, sot kemi 5 intervista për të bërë. Atëherë, meqense sot keni 5 intervista, na thuaj pak si është e gjithë procedura. Do me thënë, ku ju kontaktojnë ju gratë e interesuara, qoftë edhe ato që po na dëgjojnë këtë mëngjes për të patur më pas mundësinë për të plotësuar formularin dhe për të qenë kandidatë potenciale. Ne kemi organizuar punën, unë personalisht merrem me rrjetet sociale, Greta bën një punë shumë të madhe sepse merret më shumë me pjesën e periferive të Tiranës, ku aty nuk shkon informacioni vetëm nëpërmjet Facebookut apo Instagramit. Kështu që merremi me pjesën e emaileve, aty janë të gjitha aplikimet. Do me thënë dërgohet një formular, plotësohet nga ato dhe më pas po kemi një Google Form, ne nxjerrim të gjitha vendet e punës që na vinë, që na ofrohen nga kompanitë, po jo vetëm këto gjëra, po dhe njoftimet që janë, falas i nxjerrim gjithashtu në faqe dhe ato janë të ftuara që të aplikojnë. Dhe mund edhe të zgjedhin apo ja, apo të tregojnë se ku është interesi i tyre për të punësuar. Po, është vërtet kjo. Unë kam bërë një punë shumë të mirë duke i kapur dhe gratë në rrugë, duke i thënë nëse njihni gratë të tjera dikë, domethënë duke i treguar edhe me shkrim, sepse nuk kam pasur dhe celular për të kontaktuar. Ju kam lënë emrin e portalit me shkrim dhe i kam ftuar dhe në sheshin Skënderbej në datën 8 mars. Greta je lëshuar në punë konkrete, je lëshuar tamam në shesh. Po, në shesh, në teren. Je bërë makthi i rrugëve. Jo, në sensin e mirë, në sensin e mirë. Nëse shohin Gretën diku në rrugicë apo në lagjet e tyre, le të mos i kërkojnë punë, mos trëmben. Po të shkoj ta kapi nga krau. Jo, ka pas raste që mos ta prekim. Ku do të gjejmë, kam thënë do më shikoni mua aty në ju gjejmë në shesh. Dgjoj, me sa dim ne, nëse jemi të saktë, përveç subjekteve private ju janë ofruar edhe personazhe VIP le temi, nëse do të mund na thoshin ndonjë emër, është varet nga ju, apo çfarë kanë ofruar konkretisht këta VIP-a? VIP-sa. Mbështetjen, po themi që është VIP tamam dhe që ne përveç mbështetje morale që e keni nga gjithë besoj, po konkretisht. Po, Andrea do të jetë atje në datën 8 mars dhe jo vetëm sigurisht, madje ne ftojmë të gjitha dhe ato që do të bëjnë aktivitete të tjera, pasi ne jemi aty gjithë ditën, nga ora 9 deri në 5 mbasdita. Jo vetëm një aktivitet 2-3 ditore, kemi organizuar si mini panair, le të themi, në formë tete disa tavolina të mbuluara me mbulesë të verdhë, si ngjyra e mimozave, ku do të jenë të gjitha kompanitë, bizneset, OJF-t dhe OJQ-t që ofrojnë këto vende pune, dhe të gjitha janë të ftuara të vinë. Okej, ndërkohë ju personalisht jeni të angazhuar edhe me punë të tjera, por që ju ka ngrënë shumë kohë kjo pjesa, do të thënë ju kanë mirë kuptuar në punën tuaj aktuale. Jo, kjo pjesë bëhet me shumë dëshirë, sepse absolutisht me dëshirë, por çështja është 12 orë ka dita. Po të duash e bën. Po duash e bën. Nëse ke dëshirë dhe gratë janë menaxhuese shumë të mirë të kohë. Nëse ke dëshirë dhe do të japësh diçka nga vetja jote, e bën me shumë dëshirë. Dhe jemi shumë, dhe më kuptohet dhe nga familja kjo gjë. Ndërkohë ti Greta ke dhe eksperiencën tënde. Për ty ka qenë disi e vështirë për të gjetur një punë, të kthehemi pas për të dhënë nga eksperjenca personale dhe kjo është një ndër arsyet pse ti edhe unë përmenda pak më parë në formë edhe batute që je lëshuar në rrugë sepse di realisht vet se çfarë do të thotë të përpiqesh të mundohesh për të zënë një vend pune. Si ka qenë për ty? Është e vështirë, mbasi erdha nga jashtë, ishte shumë e vështirë, sepse njerëzit të gjykojnë normalisht nga pas dhe një defekt në duar, dhe të gjykojnë që ti s'di të bësh asgjë, por me shumë vullnet dhe me shumë nëse ke besim te vetja jote ja del të gjithave. Dhe i tregon njerëzve që unë jam kjo. Dhe unë nuk jam ajo që mendoni juve dhe ja del me të vërtet. Dhe vë veten në vendin që të takon. Ndërkohë që jeni tashmë në kontakt edhe takoni shumë gra, domendja dëgjoni historitë të tyre, kërkesat, nevojat, si ju rezulton, sidomos për sa i takon diferencës madhe që ka kryeqyteti, duke mos përfshirë vetëm Tiranën, po dhe qytetet e tjera të Shqipërisë me periferinë. Ka një ndryshim të madh edhe në mënyrën se si informohen gratë apo sa mundësi kanë për të marrë një hap qoftë edhe për të punësuar? Është e vështirë në fakt, sidomos periferi, sepse nuk shkon informacioni. Nuk shkon informacioni, jo vetëm që nuk shkon informacioni, por dhe janë të ndrojtura. Dhe duhet të bësh dhe anën psikologjike që ti
duhet të dalësh nga shtëpia, duhet të japësh për shtëpinë, sepse në momentin që ti del nga shtëpia, ti je shumë e dobishme. Ti je familje, si jep shoqërisë, ti informohesh për shumë gjëra dhe fillon dhe ngrëm bagazhin tënd. Je një grua më e mirë, një zonë më e mirë, një nën më e mirë. Po, këtu është problemi, se nuk duhet i kthehet vetëm pjesa e ekonomisë. Këtu në Shqipëri, sigurisht që pavarësia ekonomike e gruas është ajo që mungon, po duhet i kthehet dhe dinjiteti, se duke qenë se do të ketë një pavarësi, një punë, tamam, do të ketë dhe diçka tjetër më shumë. Absolutisht. Ne na bëri shumë përshtypje kjo Nismë, edhe na pëlqeu shumë pikërisht për këtë arsye vendosëm ta ndajmë këtë bisedë me gjithë dëgjuesit dhe shikuesit, edhe donim dini më shumë nga vetë ato që e kanë përqafruar këtë Nismë dhe bëjnë punën konkrete. Greta për shembull është të merr i rrugëve, e tham. Po profesionet më të kërkuara, cilat kanë qenë? Punë kërkueset, nga punë kërkueset apo nga punë ofrueset? Realisht kemi dy grupe. Do me thënë, ku ka qenë interesi më i madh? Kemi dy grupe, pjesën që janë të specializuara në fakt, se ne na vinë me master shkencor, me një CV shumë të mirë, ku dhe ne stepemi disi, dhe pjesa tjetër që kanë një arsim 9 vjeçar dhe të mesëm. Këto në fakt sistemohen më mirë, sepse kemi pasur punë që ofrohen shumë kompani për kujdestare, për sanitare. Që nuk ka nevojë shumë për një arsim të lartë. Ndërkohë që kemi pasur kimiste, këtu ka qenë dhe pak problem për punësim, por ne do të kontaktojmë me të gjithë laboratoret dhe këtë kompanitë do të jetë mundur për të krijuar një akses. Ju falenderojmë shumë. Edhe shumë suksese në këtë punë, po jo vetëm se kam ushtrimin vullnetar edhe në çështje tjera. Ditë të mbar edhe 8 marsën u urojmë edhe u protestojmë në kur të vitet mars. Muaj të mbar dhe dua të them që i ftojmë të gjitha gratë në datën 8 mars në shesh. Jemi aty gjithë ditën. Mund të plotësojmë formular dhe mund të kemi një mundësi më shumë. Okej, dëgjojmë tani nga Savage Garden to the Moon and Back, rikthehemi vetëm pas pak pjesën e dytë të programit. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Aniba me këto janë lajmet e orës 8. Sot zhvillohet dita e dytë e samitit të diasporës, në të po marrin pjesë personalitete shqiptare të spikatura të biznesit, shkencës, artit dhe kulturës që jetojnë jashtë vendit. Ky samit i dyti që mbahet në Tiranë do mundsojë një hapësirë diskutimi për çështje të ndryshme të politikbërjes së shtetit shqiptar, përfshirë këtu qasjen e re të bashkëpunimit me diasporën dhe njëkohësisht këndvështrimin e bashkombasve tanë jashtë vendit mbi impaktin e këtyre politikave. Ambasada amerikane në Prishtinë reagoi për taksën e aplikuar nga Kosova mbi mallrat serbe dhe bosnjake të importit. Ajo theksoi se ky veprim i palës kosovare po minon raportet mes dy vendeve. Përfaqësia diplomatike e Washingtonit tha se po përforcon në këtë mënyrë porosinë e presidentit Donald Trump që dialogu me Serbinë të ecë përpara. Matteo Salvini ka thënë po punësimit të mira emigrantëve përmes një dekreti. Ministri i Brendshëm italian pranoi që këtë vit të hyjnë për të punuar në Itali 30.850 ekstrakomunitar, por me kushtin që të tregojnë bashkëpunues me qeverinë italiane lidhur me riadhetësimin e emigrantëve të palishëm. Rreth 18.000 vende pune do të rezervohen punëtorëve sezonal dhe që teorikisht do të duhet të largohen nga Italia me mbarimin e kontratës. Sport. Sot në orën 18 në Selman Stermasi luhet ndeshja më e rëndësishme e futbollit shqiptar, derbi kryeqytetës Tirana Partizani. Interesi mbetet maksimal për këtë takim, si nga aspekti garës sportive ashtu edhe të tifozërisë. Do të jenë rreth 100 roje private që do marrin përsipër sigurinë brenda stadiumit, ndërkohë që kërkohet nga tifozët e Tiranës dhe Partizanit të jenë të pranishëm rreth 1 orë gjysmë para fillimit të ndeshjes. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com